Në preferencën tonë. Jam të folë për, për një... Mirë, po e kini mikrofon qëtu edhe kur të flet. Ja, mos me të metë që këty edhe tjerëve, ishim të folë për emrin Salah, respektivisht mbiemrin, tani apo më dëgjon, po të regoj apo... Po, pa tjetër. Po fol me Kreshën, unë po folin në hava. Tani, Rëndësinë jam të folë për Salah. Jo, se si gjyqtare po më do këtë. Mori motër, po du me të kallzu çka vete. Oh my gosh. Jam të folë për Salah, si mbiemën edhe kuptimin e saj, po për ndryshe besoj që me Kreshën shumë sene, kogja, kogja mirë jena. Falenderojmë Kreshën për prezencën e tij. Mirë. Erblina, flasim pak për ndeshjen që do të zhvillohet sonte? Për sot, po. Messi. Messi, a? A shkoj Kresha, po është një zot. A shkoj Kresha? Ronaldo kam do Messi hup. Messi hup. Ja, ja, Messi hup. Po duhen me hup, se s'e di a hup. Se shkoj Kresha? Nuk kam arsye, arsye mund se ndodhi live dhe Jo, po mund të është i lirë me vepru si Do don. fjalë që pi shoh, që pi një... What the shit, man? Momentin që jemi live, e kam drejtën me pyet se çka ndodh mes juve. Po, Në po, qa- po, në qoftë se gjysmë, nuk kem të ndihet folë për rahat, Salah, mundet edhe me unë u liru, ngulita kom edhe që ne e vazhdojmë Salah procesin do e të thotë emisionit, në sepse përkthim, prej gjuhës duhet me vazhdu. arabe, do të thotë lutje, sepse edhe ezani kur thirret hayya ale salah. Salah. Në rregull, Edhe se- ky thash gjithë Po. femrore, mashkullore, sali, salah. Edhe unë thash, tha, okej, thash kishe, a din, ju.